Në kuadrin e privatizimit të ekonomisë, uzina e ferrokromit në Burreli është dhënë me koncesion firmës italiane Darfo. Në bazë të marrëveshjes së nënshkruar midis qeverisë dhe firmës italiane, 190 punonjës do të punsohen nga firma Darfo dhe pjesa tjetër do të dalin pa punë duke përfituar për 2 vjet pagën bazë. Megjithse kanë kaluar 3 muaj nga dita kur duhet të fillonte puna, 190 punonjës ende janë të papunë. Po ashtu edhe 24 punonjës të tjerë nuk përfitojnë pagën e daljesit papunë pas dhënës me koncesion të uzinës. Mos funksionimi i furave të kësaj uzine i rrezikon ato të shkatërrohen pasi është viti i tretë që ato nuk punojnë. Ndërkohë një tjetër objekt i marrë me koncesion nga firma italiane, minera e Bulqizës, ka filluar të rifunksionojë që në shtator të vitit 2001.